Rrëfimit tek Hoxha i zbuloi krimin. Gjykata dënon me 32 vite burg Mariana Çmetën që helmoi vjerrën. Helmoi vjerrën me lëngun magjik. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me 32 vite burg Mariana Çmetën. 21 vjeçari akuzohet për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. 2 vjet më parë, dyshohet që ajo të ketë helmuar dhe më pas mbytur vjerën e saj, Lirje Lami. Mariana Çmeta në rrëfimin që ka bërë për para Hoxhës, Hysen Sheu tregoi se si e mashtroi vjerën 48 vjeçare për të pirë lëngun magjik, që në fakt ishte helmish. Duke ja paraqitur si një lëng të përgatitur nga Hoxha në mënyrë që të merrnin fund sherrët mes tyre.